Rektori i UŠT-s profesor doktor Vullnet Ameti sot e priti në takim kampionin botëror në karate për senior Berat Jakupin dhe trajnerin e tij Alind Husseinin. Berat Jakupi është vlera jon kombëtare dhe vlera institucionale e universitetit ton, pasi Berati është student i Fakultetit të Kulturës Fizike në UŠT. E kemi obligim moral dhe kombëtar që legjendat e gjalla të përkrajim, kështu që Beratit dhe trajnerit të tij Alindit ju urojmë shumë sukses, tha rektori i UŠT-s profesor doktor Vullnet Ameti. Ndërsa dekani Fakultetit të Kulturës Fizike, profesor dr. Isar Shlani, tha se stafi akademik dhe studentët e Fakultetit të Kulturës Fizike janë krenar me Berat Jakupin, pasi kiu ngriti në pjedestalin më të lartë si sportist, ku i promovoj vlerat sportive në nivel botëror dhe e prezentoj UŠT-n dhe Fakultetin e Kulturës Fizike. Për kontributin e tyre dhe në sportin e karates, rektori UŠT-s, karateistit Berat Jakupi dhe trajnerit të tij Alind Husseini undau mirënjohje edhe një komplet me tesha sportive. Nga ky takim me rektorin e UŠT-s, karateisti Berat Jakupi mbeti tepër i kënaqur për respektin që tregon UŠT-ja dhe rektori profesor doktor Vullnet Ameti ndaj tij. Ndërsa trajneri i Berat Jakupit Alind Husseini e falënderoi rektorin e UŠT-s për mbështetjen e parazeve morale financiare që i jep Beratit.